Përshëndetje, zemrat e mia. Sot më takoi mua ta hap vlogun e radhës, siç e shikoni, sepse Roza është shumë e zënë, po vjen me një personazh super, super special dhe unë mezi po e pres dhe ja ku është Aura! Ja është Aura! Aura dashuria! Aura, bëj hi atje. Ha, përshëndetje, mama, përshëndetje. Po, tani Aura ka zbuluar pishinën aty mbrapa dhe nuk po mbahet, duhet ta çoj patjetër te pishina, një, e dyta. Nëse rrobebanjot e mia ka ndonjë incident, Ana dhe Nina mund të dalin, ju lutem, na lajmëroni. Dy dhe e treta. Kjo është Aura, mbesa ime. Duke qenë se Rita Lati ka kërkuar dhe vazhdon kërkon një bebe nga unë, për momentin s'kam gjë në tavë, mam, por unë jam kumbara e Aurës. Aura është mbesa ime, krenaria e familjes tonë, vajza e Mikelës, shoqes time të ngushtë, motrës time. Dhe le të themi se po, ne jemi të përgatitur dhe me forcat shumëkombëshe këtu. Tani mbarove? Ha. Ashtu. E para punës njëherë, ke mbërthyer mirë këtë të shkretën këtu? Anën dhe Ninën, mos më hap punë mua atje te pishina. Është stili, ma! Dhe sido që të jetë, për çdo gjë këtu, jemi të përgatitur me forcat speciale, se desha thoja forcat shumëkombëshe, po edhe forcat shumëkombëshe, e cila është Mikela. Unë jam e sigurt që do ta kaloj testin, po mbajmë shënim njëherë për njëherë. O, Po, kujdes, mama, se Jam në test. Po ma shënim. Po, pra ky është vlogu që ne do tregojmë si është të jetë Roza një nënë për 24 orë. Po, po, inshallah ja del Roza. E deshe beben, mama? Ja ku e kemi beben. Pa, pa, Me tjetër dy të, mama. të Mikelës, deshe me thonë. Ma, E, desha, Është i joni, është i desha joni. time, desha time me qëra fjala, po jam prapë e lumtur. Eshe jo! Hajde shkojmë te pishina, hajde shkojmë te pishina, do me thënë, nis sfida që unë do e maj në krah Aurën tërë kohën, dhe vetëm unë, dhe vetëm unë. Mikela nuk duhet të më ndihmosh. Sot jam pushim. Sot e pushim. Ikim ne te plazhi. One nanosecond later. Aura, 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 a do këtë? E do këtë komardaren? Aura, Aura. Tani si fillim do veshim rrobat. Ajde veshim rrobat. Ku i ka Aura rrobat? Mama, ka përshtypjen se ti do një koktejl tani dhe të rish të shijosh të qenurit gjyshe? Tani gjyshe, s'ke pse më ofendon e pare punës një. Teze Rita? Ashtu, e ditë e punës. Ajde, ajde, jo, jo, jo. Prit, prit, prit. Do topin, a? Do topin. A se shijo ti topin. Bravo! Hidhja të zerozës, hidhja të zerozës. Ma hidh mua. Bravo. Opa! Opa, opa, opa! Ajde se do ndrohemi. Ka bë kaka! Ka bë kaka njëna! Paç fat. Tani, ajde këtu! Se, të, një, dy, opa, pa, pa, kuqu, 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 kuqu. Ne pastroj një tuqe të vogël, tuqe të vogël. Me sa duket, thonjtë e mia, do jetë t'i shkurtoj edhe më shumë. Tuqe të vogël, tuqe të vogël. Është pastër, është pastër? Është pastër. Bravo! Tani, Aura! Tani do vim këtë. Kjo është brava. O, këpri tani. Tu vim byqën? Tu vim byqën? Hajde, hajde. Okej, e kapim. Hera tjetër. Tani. Mi, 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 po, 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 po. Kremi. Mos për tata tutja vogël. This is fun. Dy, tre. Opa! Opa! Edhe tjetra tu. Pika. Bukur. Do çohemi njëherë ta shofim si e kemi veshur? Hajde hopa. Hajde. Bravo! Prit ta vim buku buku. Buku buku. Po duket se si ka më bukur. A? Aura, kush të ndroi ty? Mami. Na tradhtoi. Roza. Të ndrova Kush të unë. ndroi ty? Se Rita duhet të di që të ndrova unë. Okej. Roza e qau Bravo, mame. Shefja kështu bëjnë gocat e mira. me lot. Një, dy, tre. Bravo, Aura. Bravo, O, dikush atje? O, me palosje. A, të keqen. Një pi vajzës uj, mo e mëson që këti, ha. Aman. A, bravo, Roza. Po jo e të keqen, Maja, mos e ndërpret. Mos ja Për ndër... me sy laps, me sy laps tu? Dale, një pikë. Do ta bëj tatuazh. Po dha të duhet. po. Stili lapsi nga Kur ja jep ujin- Shenja e parë nga Aura. Ma- I want it as a tattoo. E di ti që Rihanna kishte bërë një zhgaravin tek shala, e kishte bërë tatuazh, sepse ishte vizatimi i parë që vajza e vet i kishte bërë në këmbë. Po sos je çmendur dhe ti. Zhgaravin kishte Po çmendur dhe ti si Rihanna, bravo shumë. Ja, Edhe ti a- do bëj zhgaravin. tatuazh atë. këtë zemër, do i Bëj. qikuj prap? Prit e ngrim kokën, opa, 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 opa. Bravo, Aura, bravo. Aman. Tani ashtu si u hodha i djali me palosje, do të mësoj teze Roza aty. Po jo tani Po, me zemër, duhet të palos. rritesh pak. Mos haro palosjen, mama. Duhet të rritesh pak. Edhe do laj me palosje. Mama, Aman. çoj andej ato. Aman, goqa. Aman e Çoj bukura. gotën andej. Gotën. Po. Po na jep na një urdhër, mami, që të gotën, ë? Po, çoj Si urdhro. Atere, Po këte, pa ma sa bukur, që shkavra sa bukur. Oh, a mund të japim? Jo. Është pa alkool. Është pa alkool. Po, është e ëmbël. Është kak. Kak, kak. Është kak. Qa e bukur, me lule. Është me lule, Aura. Kak. Mos i thua shumë mami Aurës, mos se mëso Aurën me kak. I thuhet mut, për shembull. Ne do shkruajmë këtu kape. Edhe do shkruajmë këtu Aura. A U Bravo! Ra. Ha? Bravo! Ra. Sa bukur. Kape Aura. Tani. Bravo. Kidhe. Kidhe kështu. Kidhe. Hopa. Bravo! Tre pra ti, tre këtu, edhe unë se di si me loz aty. Po. Doppio 4. Bravo. Kidhe. Mama, hidhe. Merre dhe hidhe. Opa! Bravo! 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 Të dyja, hidhi të dyja tani. E ke qarë. Një, dy, tre, hidhe. Bravo! Bravo! Më mundi. Mama, Ha? që është pak në tualet? Unë që në tualet, po. Po ti gjithë kjo zonjë e rritur nuk shkon dot vetë në tualet, mua po më rreh aura në tavull. Po janë po më shikon njëri dhe vjen këtu të kaloj. Hajde zemër se ikim bashkë, i lëmë të dyja. Se po më shikon njëri që ka emocion. Do t'i biem nga andej. Ha. Vazhdoni ju se Ne kemi ne këtu jemi me Aura. Munde Rozën, munde Rozën, Aura. Munde Rozën. Bam, bam. Ua, Mikela, më qau, shikoni si për floriri. Që ka shumë të bukur. Ua, që des, ua, t'ja tregoja një çikë rozës, moj. Shikë me shikë si i kanë, ua, sa shumë bukur ja vdes, Mikela. Po që kanë, që kanë edhe këto. Ua, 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 më erdhi dita të dhjes në ale floriri, Mikela. U që si porta ka që ato kanë ale të për flor. Si që të ka hije. A që merë ca poezira tani. Lale floriri dhe me duk floriri, e tëri e përi, e përi e tëri, me erdhi kjo ditë dhe rita dhe më, hajde më floriri, hajde, mi, o Mikela, Rozës më t'ja tregoj një të na fotografoj, ky si sa janë, ku janë, tek janë, sa bëjnë. Mikela, kush e di që është duke bërë Roza me Aurën? Ose vrit mendja fare se jam e sigurt që ja dalë mos mirëdojnë duke u kënaqur bile. A thua më, mos më mërziti gocën e vogël ajo moj. A couple of hours later. Ha, shkruajtën këto mbartën më sot. E që maj trurin kjo Roza. Aura! Jam anë asaj të vogëlës. Mos janë ulur aty mendon? Ti atë shoh e mirë. A që më gjetë nuk i ti. Çfarë? Vetë më thatë kujdesëm. Ai bie Ritës, a. Ka që ka bërë moj diqa, moj. E shëndove ti? E shëndova. Hallall ta kesh edhe ti. Unë them për Aurën marrim supë. Se mua mami më ka rritur me supë Aura, kështu që mendoj se supa do të bënte shumë mirë. Pastaj për pjatë të dytë, E, është shumë e vështirë mam që të rritësh një fëmijë. Nuk ça do marrë për pjatë. për pjatë të dytë, shiko, se unë në përgjithësi kam qenë tipi që kam kopjuar në lëndët që nuk ma prisne shumë. Kështu që Okej, Jo, nuk pa. nuk po e gjë? Jo, pa. Njëri që po vje vërdallë. Peshk, do marrim peshk për gocën edhe perime. Edhe perime. Po, patjetër, për të voglën. Ndërkohë, unë do doja për vete një levrek në zgarë me perime zgare. Perime zgare më vete. Patjetër. Një racion perime zgare. Shumë perime zgare. Shumë? Shumë, shumë, shumë. Po. Për mua do bësh një pakre me peshkatriçe. Qa the ti? Qa ishte ajo? Pakre me peshkatriçe, janë Ma thash makarona. se tha lavatriçe, të që në Qysh nga atrohem kështu moj motë xhani? Peshka, qa tha kjo mi? Peshkatriçe? Peshkatriçe, ma. Se zam sa mbrapa jam. Është një lloj peshku që është kështu si petashuq. I shkreti ai, ha, mirë, vazhdo, vazhdo. Dhe një sallatë të ftohtë. O, sallata e ftohtë pëlqen. Edhe një sallatë burrata, se unë dhe Mikela e kemi shumë qejf të dyja. Edhe Nga një gjë një këto emra, moj të keqe mama ja. Gjërë si ka që ka burr brenda kjo. Edhe mua një atë me burr brenda. Që kjo em burrata. Ma! Qa? Më fal, është vetë kështu, e kuptoj. Vetë, se du shaka ose gjëra zi burrata tonë. I di burrata tonë s'jam të ka i sport. Mbaruat jo. Ti çfarë do porosisësh? Unë desha një fileto viçi vllaxhani, kërsanisi kështu mirë e mirë, ca zarzavate, po ka ndonjë çik pilaf, ndonjë qosh, ndonjë çik oriz. Pa patate të skuqura veç. Na çik patate, na çik pilaf, na na çik, na çik, sa për të. Ja, mirë ja këto do rita, asgjë tjetër. Ai këto qepte i keni parasysh? Po, po, po. E ko për qepe këto. Faleminderit. I faleminderit shumë. Më pëlqen shumë që Rita për herë të parë nuk porositi qep të njom edhe presh edhe copën e djathit edhe domates, bravo, ma pëlqeve. Po të vish në breg të detit dhe të porositësh fileto viçi. Mama, jam rritur në atë detit, unë e tëra jam peshk. Ka dalë peshku. Tani unë duhet gjitha atë lodhje që do bëj, tani duhet të ngjis një çikë edhe do marr kodra tani. Jam i zbiti, marr fuqi. Super, kështu që po. Faleminderit. Faleminderit ty, lutem. Sa i mirë ai djali sa më pëlqeu. Shumë, shumë i mirë. Gëzuar, gëzuar. Gëzuar, gëzuar. Ta bëjmë gëzuar dhe me të voglën. Gëzuar. Aman o zot që ndriçon. Kush më ndriçon aty, kush më ndriçon. A me mami, shiko? Ja. Ja ça na mungon në jetë. Do vi, mam. Kur Po të dhe vi? unë, po dhe unë e di, po dhe unë dhe zoti po Shiko, se në për intervista Rita ka thënë që e pi kafen përballë maternitetit dhe ka bërë shok e shoqe mjekët, edhe që mban radhën në klinik që unë të bëj farëzim artificial. Dhe është e vërtet, Miki. Do me thënë, tregoj ati pak, duke qenë se je e familjes, që sa seriozisht e ka Rita këtë Po. Se nuk dyshon ajo që kam shumë seriozisht, Po që kam se mund të dyshoj publiku, mund të thotë është humoriste ajo. Po jo, më publiku e di shumë mirë që unë ua kam treguar, ju ua kam shpjeguar, shpalosur gjithë direktivat edhe projektet e mia të knaqshëm. Tani ku janë, Nari ku, Marsi, ngele duke ma dhirë do 3 muaj. Ma situatën dorën tani, prezent shtator pregatitu. Vrrr, shiringa. Unë jam dakord se Aura e meriton një motër, se unë s'kam ndërmend t'ja Bravo. bëj. A, s'ke ndërmend t'ja bësh ti, pas ka ikur dhe kjo për lesh. Se do prap ti, do Po prap si jo, me ma do bëj një kapedan, do bëj një djalë, e deri djalë. Mua bete këto. Vlonjatja. Po ne të parën e duam çup neve. Roza do bëj një çup një. Porosinë e dytë pastaj. Ishim në Turqi edhe kur të vja, mama më bënte kur të vim këtu me gocën tënde, dhe unë, ma, po si kur të bëj djalë, s'ka për për djalë, ne jemi fis gocash, kur të bëj këtu me gocën tënde. Po dhe gocë e kam projektuar në kohë. Do me thënë, nuk ka shanse ndryshe, do me thënë. Okej, mama. Ma më bëj shaka, po këtë jam punë të zotit, ke qenë mamaja, do vi momenti, inshallah, sa më parë, që ta shijoj dhe unë, mos po, shkoj nga lart, mami, të bekoj, unë kudo që jam. Po kujto ti se s'do shikoj unë dhe që ati, po pas e më lë të gëzoj që. Ja që je çup Vlore. Bravo! Pa, është çup Vlore kjo, Bravo! ma. Po prandaj është me Pa çika, është me çika. Është me çika, do me thënë është me pakicë motër, se unë kujtoja se i kishte është me goca. Jo, po ta sqaroj, e ka për është me goca. Bravo! Po kur them unë s'di, s'di të ke qenë mamaja. Po mbaje më shtrëngoje ti, mbaje. Kjo, kjo. Bravo! Bravo! Po e qik kështu brokoli do? Një pjanë në dorë. Ka qef, ha? Edhe brokoli. Gjë e shkëlqyer kjo. Po tani se au që tru, tani e pja. Na i mërzitet. Ua, sa e lumtur jam që e ham brokoli. Bravo! Ua, Ja, më do Roza. është që të vogël. Po Roza na ka torturuar neve, që është fëmija. Sa do thoja kjo është mbesa ime, se unë vdes për brokoli, ma. Po, ku ishe e vogël, ke qenë mamaja. Sa kemi shpifur, do me të duhet i vute nga hundët. Këtu nuk kemi surpriza halash, ë? Ja ta hapim mirë. Shikoj njërë. Si pa hala më duket mu kjo çuçe vogël. Këtë tjetrin kujdes, ai duket që e ka kurrizin akoma të Po, të lutem, faleminderit se duam për të voglën. Do ta kalosh. Kape? Mikela, ti je mami në dorën tënde do kaloj gjithë peshku, ta kontrollosh me dorën tënde. Sot, 24 orë mami. Sot kam besim tek Roza. Jam unë. A më fal, harrova, ma, me vërtet. Ta kontrollosh se ka mami merak ato të voglat, halat. Me dorë, çdo gjë I kam kaloj te larguar. dora. Sa më pëlqen që e ha brokolin. Fëmija është Sa ka zakonshëm. prindrit amerikan për fëmijët e tyre që kanë brokoli sa që kanë bërë lloj-lloj shpikjesh edhe lodrash dhe Teknika që unë kam pasur është në moment që Aura më refuzonte ushqimin, thjesht nuk i jepja. Ai merrte uria, do hante po atë gjë. Nuk i bëja asnjë ushqim tjetër. Oh, Dhe okay. ha, ha çdo gjë. Bravo. Uj, Është këtu më. uj. Do prap Oh, brokoli. Man, aman. E moj Aura, shiko si të rinë e të shërbej moj Aura, moj të vdes, shiko. Princeshës. Ka ca. Po, ja se po ja është djali perfekt. Patatet mes apo për vajzën? Po vuri aty, të gjithë marrim nga pak. Po, t'japim ja dy patata. Qa është kjo? Po është përvëlim. Prit mami se është e nxehtë. Ftofen pak. Është e nxehtë? Faleminderit shumë. Ja i vëmë edhe këto. Ça hodhëm atje një gjë. I vëmë brokoli këtu lal se s'të fal bisha për brokoli. A han fëmijët e tjerë brokoli kur vinë këtu? Varet, po. Si Aura s'besoj. Si Aura s'besoj as unë. Faleminderit. Lum nëna që të ka të keqen Rita. Ha, se mos ma bësh edhe atë për punë. Aura, do m'ja bësh pak mamit? Um, Jo të keqen, mama, ja mos u trëm. Mos u trëm, jo. Njom, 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 njom. Ah, Thot Danieli, e besi e pastron të Ja, ashtu peshku. i duhet një asaj. Prit, prit, mami. I pastrojnë si peshk. Nga të ke ngel, halli i madh që do na vej. Ma! Jo, jo, tha mami do me thënë shumë mirë, bravo i qoftë, se ishte artista i tje. Talent. S'kishte ndonjë punë me ty. Aura, jepi pak të zerozës. Jepi pak. Aman! Bravo, Aura! Bravo, Goca! Faleminderit. Bravo! Ruajni vajzën nga syri juve se do marrin vajzën në sy. Çik për shtu? Se E janë i vetë. veçantë. E janë Shumë i vetë, tani veçantë. hanë vetë e vogla. Po je rritur ti o drit, hanë vetë tani. Faleminderit shumë. Ja dhe o më në fund tani do Keqen ha. mama, ja, Që kënaqësi ty. të jesh. Ja, shumë keqen mama. 24 orë. Gëzuar, se unë tani do ulem të ha tamam, kështu që Keqen gëzuar dhe nga mamaja. Shumë bukur e ke bërë keqen mamaja. E ke qarë. Je gati për të bërë mama. Gëzuar, të lutem. Gëzuar! Ua, do vdes fare, o po vdiqa fare me aurën të vdes. Bravo, Biri. Është tamam gocë vlore me dollira. Thank you. Ha. Dua dhe unë. Pas ka marrë dimal me vete. Dimal 100% Po do ham, mish do ham ke të qenë gjitha mamaja. një në dimal. Po të gjithë mo vetë nuk e. Miden, Pa ka me ta rregullu çik miden. Pa aura? Aura, provoje A e dimal. keqen sa e mirë që është më një aura. Na, me zëmër të thyer, po u jap na i çik, na, na i kaq. Na se vjen gjyna për juve, dhe do një kaq edhe ti, na i kaq. E dua dhe unë. E do Na, gjyna. Që është super të mira. Tani mund të themi që dreka u kompletua si duhet. Me ëmbëlsirën e mamit, dimal, 100% mish. Keqen o dimal. Të pëlqen Aura? Edhe një për gocin, dhe një për gocin. Jepja gocës. Ja se pa. ha. Ha? E mos më kërkoni ju tash, s'do merrem me ju, e kam qefin tim Kjo të është pak gjithën. pikante, është me piper, me kokra piperi. Me çaj do kokre qefi, është siç ma do xhani. Më lini rat, dimal të bëfsha kurban. Supa është gati. Ua sa i mirë ky djali. Kush e ka gati O gjëja? djalë, po ti që ke djalë vetëm në ballë më të keqen Rita. Faleminderit. Rrof. Mendoj se është ide mirë t'ja lësh aty. O bo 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 E jo, bo qa Me lugë, bëri lugën me dorë? Me thonë bëri lugë, bëri, bëri me dorë nga luga. E, bëri leshin me krah. Po ho, ma, vuri Do mendjen t'ja bësh mësimit aty, ta. po do bëhet Ti e di. Hop. Opa. Ku i ta frym? Shko ma, mos është e nxehtë. Haj, haj. O, të vde. Një ka picet në pëlqen? dorë. A ka gushore? S'kemi gushore ne tani më, s'kemi nevojë jemi rritur. Aura, jepja lugën të zerozës, mame, të tushjet e zeroza. Bravo, Aura. Mam, do të kesh një kartë picet e dora, mam. Bota, mam. Oh, ku, alo, Ku, ja, karpiceta, ja. alo. Abracalater. Njom, njom, njom. Tani, oh, oh, njonës i pëlqen supa? A? Bravo. Prit ta provoj mirë kështu. Kape avioni, avioni, avioni. Avion. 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 Nuk ka problem, nuk ka problem. Unë mund t'i jap aurës pak sup. Avioni. Flutron, flutron. Avion. Flutron, flutron. A mund që shihni punën tuaj juve se nga që po shihni ju dhe ajo nuk E është pra, në me performancën e vërtet saj kjo. më të mirë. Na leni tani. Later. Avion. More later. A hëngri një çik? Tamam. Ju të ke qenë mama, që ka ngopur nga mama. Ku janë? Flejnë. Po flejnë po. E ka vendosë dhe zoti. Do më bëj urgjent gjyshe. Shiko se gatshme që është. Aura e vure në gjumë të zërë. Shënoti aty që t'ja tregojmë Rozës sa me sukses e mbylli Vulos. E mbylli ditën në mënyrë të shkëlqyer me Aurën dhe Aura e vuri në gjumë. Bravo. Ja ke dhije Rozës kështu. Po jo, jo, jo të dhime, po qa dhime i ke bërë.